Edhe pse qyteti i Tetovës është me shumicë shqiptare, megjithatë gjuha shqipe vazhdon të mos përfillet, si nga ana e institucioneve shtetërore, po ashtu edhe nga disa organizatave të cilat thirrën në emër të drejtave dhe lirive të qytetarëve. Anashkallimi i gjuhës shqipe të garantuar me kushtetut në bazë të marrëveshjes së Ohrit, edhe sot e kësaj dite nuk respektohet në qytetin ku mbi 90% e popullatës është shqiptare, sidomos në mbishkrime dhe billboarde të cilat thirren kinse në respektimin e dallimeve mes popujve. Konkretisht bëhet fjalë për billboardin e vendosur në afërsi të gjykatës nga ana e Komitetit të Helsinkut në kuadër të kampanjës "A e njeh gjuhën e urrejtjes? Urrejtja dhemb, denonco dhe kundërshto". Në këtë billboard jepet porosi vetëm në gjuhën maqedonase. Televizioni Koha ka dërguar pyetje me shkrim deri te Komiteti i Helsinkit, sepse porosia në këtë billboard të vendosur në qytetin e Tetovës është vetëm në gjuhën maqedonase, kur dihet se shumica e popullatës në Tetovë janë shqiptar dhe kush është financuesi kësaj kampanje. Deri në momentin e mbylljes së lajmeve nuk morëm përgjigje nga ana e Komitetit të Helsinkit, organizatë kjo që thirret në promovimin e të drejtave të njeriut. Përndryshe nuk është vetëm kjo organizatë që anashkalon gjuhën shqipe, sepse institucionet qendrore tashmë janë të dëshmuara për diskriminimin e dy gjuhësisë. Më së miri këtë e vërtetojnë pamjet në qendër të Tetovës, gjithsisht mbishkrimi i vendosur mbi pjesën hyrëse të qendrës tregtare i Agjencionit për Kadastër, ku mbishkrimi është vetëm në gjuhën maqedonase. Kështu edhe 15 vjet pas nënshkrimit të marrëveshjes së Ohrit dhe konfliktit armatosur në Maqedoni, shqiptarët vazhdojnë të diskriminohen pa ndërprerje në shumë segmente nga shumë institucione relevante.